Pyetja ime është, është një pyetje në fakt që është ngritur dhe në publik edhe nga njerëz që e njohin teknologjinë. TIMS-i ka nevojë për një backup teknik, manual, mekanik? Nga jashtë, nga jashtë, ndërhyrje nga jashtë. Po, apo bën backup automatik, si sistemi sofistikuar. Kemi backupet të ndajnë, kemi tre lloje backupesh. Kemi një backup të plotë, pra kupjohet kur le të themi backup është thjesht kopimi i sistemit. Kopimi i gjithë sistemit, kemi një backup inkremental që do të thotë në kohë për çdo ditë ose mund të jetë një herë në orë, një herë në tre ditë varet nga sistemi. Kopjohen vetëm fajlet të cilat janë ndryshuar. Dhe një herë në javë, një herë në muaj bëhet backup i gjithë sistemit. I gjithë ky proces për sisteme të për sisteme të rëndësisë veçantë, por edhe për sisteme të tjera është automatik. Pra, gjithmonë për kryen e backupeve kemi një sistem tjetër. Nuk mund të ketë një sistem një rëndësie të veçantë, një backup manual ku një person lokohet dhe inicion fillon kopimin e fajleve, sepse për sistemet e tilla duhet që dhe backup të jetë i enkriptuar dhe backupi të ruhet në një storage, në një pajisje e cila është sigurt, e cila nuk mund të jetë një pajisje sikur se hard disku ose pjesë në diçka tjetër. Pra janë pajisje specifike dhe janë kompani që ofrojnë produkte specifike, par një sham duke ditur që në shtetin shqiptar përdoret Hyper-V ose përdoret VMware si teknologji për virtualizimin e serverave, një nër kompani të se një nër produktet më të mirë është Vim si produkt për kryen e backup-e.